Do të vijë më tej, presidenti i Maqedonisë së Veriut, Stevo Pendarovski, ka shprehur zhgënjimin e tij për veton bullgare për negociatat, derisa Bullgaria të formojë qeverinë e re dhe parlamentin e ri që do të ketë një mandat 4 vjeçar. Nuk kemi se çfarë kërkojmë nga Sofia, ka deklaruar presidenti i Maqedonas. Rekomandimi i tij është që në këtë periudhë qeveria të përqendrohet në bashkëpunimin e veprimit me Bullgarinë që do të ndërtojë besimin, por jo të diskutojë pikat kryesore të ndarjes. Lidhur me akuzat nga opozita se qeveria po shet identitetin, Pendarovski tha se ky pretendim nuk qëndron. Njoftimin e Ministrisë së Jashtme Bullgare që u dërgua pas takimit të Këshillit Evropian, Pendarovski e vlersoi si dredhi të Sofjes.